Këshilli i lartë gjyqësor, pas prezantimit të draftit për hartën e re të gjykatave të apelit, zhvilloi takimin e parë me grupet e interesit, duke e nisur me dhomën e avokatisë në Vlorë. Mbledhja shoqëruar me debate të forta, pasi avokatët penalist dhe civil kundërshtuan draftin e KLG, të përgatitur së bashku me Ministrinë e Drejtësisë. Kreu i dhomës së avokatisë në Fier, Erjon Ahmataj, tha se ndryshimi i vendosjes së gjykatave është i palishëm. Që këtu ju keni primare të shikoni interesin tuaj dhe jo interesin e gjitha grupeve interesit që përfshihen në këtë meselë. Por zëvendës kryetari i KLG, Maksim Qurku, u shpreh se reforma synon që të rrisë aksesin e qytetarëve në sistemin e drejtësisë, si dhe të rregullojë gabimet e reformës në këtë sistem. Sot mund të them që jemi të kënaqur që kemi dalë në një produkt, në këndvështrimin tonë është një produkt i kompletuar, i cili natyrisht që do t'i nështrohet debateve, siç dhe për sot jemi mbledhur, që të konkludojmë pasaj së bashku me Ministrin e Drejtësisë për të bërë miratimin përfundimtar dhe implementimin e tij. Këtij argumenti u përgjigjën avokatët e Vlorës, të cilët dhanë argumenta se reduktimi i gjykatave të apelit do të zgjasë në kohë dhënien e vendimeve për shkak të ngarkesës. Llogarisni tani që nga gjithë Shqipëria nisen 100 deri 150 furgona policie që do të shoqërojnë të arrestuarit për masa siguri në Tiranë. Ma më duke nonsens që një kategori çështjes që mund të kenë sensitet, por çdo çështje ka sensitetin e saj përpalët, të ketë prioritet për afate, duke sjellë përjedhoj këtë lloj prishjet e kulibrave në lidhje me pritshmëritë për të gjykuar brenda një afati të arsyeshëm. Aksesi në drejtësi nuk është vetëm shërbimi në gjykatë. Aksesi në drejtësi është i qytetarit të vëjë në gjykatë, të gjyqtarit ta shikojë si mosy dhe ta kuptojnë. Po, po, ai është aksesi në drejtësi. Ndërkohë, kreu i dhomës së avokatisë në Shqipëri, Maksim Haxhia, tha se reforma e nisur nga Ministria e Drejtësisë dhe KLG synon të mbrojë vettingun, që sipas avokatit Haxhia ka qenë proces skandaloz. Reforma që është bërë në drejtësi ishte e pastudiuar. Dhe kjo reformë që bëhet sot është pikërisht për të zgjidhur ose për të ardhur në ndihmë problemeve që ajo ka krijuar. Kjo është e vërtetë. Në përfundim të mbledhjes, harta e re gjyqësore propozuar nga KLG dhe Ministria e Drejtësisë nuk u dakordsua me dhomat e avokatisë në Vlorë, të cilët dhanë argumente të shumtë mbi mungesën e efikasitetit të saj. Më herët, drejtuesit e dhomave të avokatisë në disa qytete të vendit kanë kundërshtuar këtë projekt, me argumentin kryesor se reduktimi i gjykatave do të largojë drejtësinë nga qytetarët.